Miqtë Radio Televizionit Shqiptar, për shëndetje dhe mirë se vini në zona 30. Pamjet që ndoqet, na fusim pak në atmosferën se çfarë do të trajtojmë gjatë emisionit sotëm. Do të flasim për maratonën e Tiranës që të dielën do të zhvillojë edicionin e saj të 7. Do të flasim për Formula 1, do të flasim për Moto Grand Prix, dy kompeticione të cilat do të garojnë gjatë kësaj fundjavë me kampionatin botror të Formula 1 që tashmë është mbyllur me Max Verstappen që është shpallur kampion, ndërsa i hapur mbetet ai Moto Grand Prix me Bagnaia dhe Jorge Martin që mbeten në garë për titullin e Moto Grand Prix. Do të nisim të flasim për maratonën e Tiranës, do të ndjekim një insert dhe do të flasim, do të diskutojmë me dy të ftuarët e mi në studio. Kam kënaqësinë të kem në studio sot drejtorin e sporteve në Bashkinë e Tiranës, Gjergj Muzaka, dhe gazetarin dhe maratonistin Altin Vorpsi. Mirëseerdhës të dy. Gjergj, ta nisim me ty, kemi kthyer tashmë një tradit maratonën e Tiranës që po vijon të mbledh vit pas viti, garuhet shumë. Edhe dy ditë ndaj nga aktiviteti më i madh sportiv, më gjithëpërfshirës, më masiv. Maratona Tiranës. Na vjen mirë që këtë vit që mbajmë titullin si qytet evropian në sportit kemi edhe pjesëmarrjen më të madhe të garuzve, mbi 4500 garuz nga 1000 nga 47 vende të botës dhe mbi 1000 të huaj. Si do të jetë konkurenca? Mbetet e fortë? Shiko, nga elementet që kanë ardhur? Kam Altinin këtu që është profesionist, po maratona, prandaj thash edhe pak më parë që është gjithëpërfshirës. Ti mund të zgjedhësh në maraton të garosh për qeft, për fasilosh një kaos, për promovosh një biznes, të sfidosh veten si në rastin e Altinit, por edhe për profesionistët që të fitojnë dhe çmimet. Kështu që maratona i ka të gjitha. Edhe për ata që nuk do garojnë, është një mundësi shumë e mirë që dalin dhe të mbështesin vrapusit përgjatë garës të tyre. Këtë vit, mos gaboj, është hera e parë që do të ketë edhe një arsye për të vrapuar. Është një Run for Autism që është përzgjedhur. Ka patur pak ditë më parë dhe Gentian Muçën që është një suportues i kësaj nisme. Edhe unë jam djeni që Gentiani vrapon për kauzën, vrapon për autizmin, me hashtagun Vrap Lale. Ka disa kompani ose organizata që vrapojnë për kauzat ndryshme, një ndërto është edhe kjo, pikërisht një nga arsyet e pjesëmarrjes në maraton është edhe përfaqësimi këtyre kauzave, kështu që do kemi shumë grupime që do mbështesin, do përcjellin mesazhet ndryshme për gjatë maratonës Tiranës. Kjo do thotë që edhe maratona Tiranës është bërë popullore dhe i lejon njerëzit që të shprehin dhe të vrapojnë për një kauz caktuar. Na vjen mirë që çdo vit më tepër pjesëmarrja është më e madhe. Ashtu si që është dhe e këti viti, që është pjesëmarrja me madhe ndër edicionit e tjera, jemi edicioni 7 maratonës Tiranës dhe pa diskutim që objektivi është që ta rrisim sa më shumë pjesëmarrjen, sepse përveç se promovojmë jetesë shëndetshme, aktivitetin sportiv, por promovojmë në këtë rast edhe qytetin Tiranës, sepse itinerari, si që dini, kalon në përpikat atraksionet më interesante të qytetit. Një kupte. Altin, një gazetar që është ja pasionuar pas maratonës dhe nuk ka shumë kohë që ke filluar të garosh. Na tregova pak se si lindi dëshira, ku? Un jam i ja pasionuar, disi rastësisht mund të themi, kam nisur vrapin për shkak për arsye të tjera, pasi vuaja nga obeziteti dhe momentin që arrita qëllimin që hoqa ato kilogramët e tepërt që kisha, e vura re që me vrapin kisha diçka më shumë dhe vazhdova pastaj e ndoqa. Do më thënë, gjdo ditë, vazhdo e dilja regullisht, edhe pse isha dëpsu
Edicioni sa tash i do të marrësh pjesë në maraton? Ky është edicioni i tretë që marr pjesë në Tiranë në kategorinë 42, ndërkohë që kam bërë edhe dy maratona të tjera, të cilat i kam bërë në Milano në Itali, ku kat atje kam marrë rezultate domethënë të mira. Por duhet të thoj që mesazhi kryesor është që secili nga pjesëmarrësit duhet të ketë objektivin e vetë që ta mbaroj. Pastaj koha dhe çdo gjë tjetër është mund të jetë një sfidë personale për secilin nga atletët ose nga individët. Po, sfida kryesore është që ta mbaroj, domethënë që të shkojnë në finish dhe të marrë medaljen. Cilat janë synimet e tua gjatë kësaj maratone që do të zhvillohet dielën? Unë qëllimi i madh për këtë sezon është që të arrij prapë 9-3 orë, sub 3 orë, domethënë ajo është më e rëndësishme për 42 kilometra. Po, 42 kilometrashin dhe po mundohem, jam rreth 4 muaj që po stërvitem rregullisht çdo ditë. Çdo javë që të është se si të bën distancën në Tiranë shkon mbi Kavajës. Po, aty. Për ta bërë për 3 orë. Thonë që maratona është një nga ato 100 gjërat që duhet të provojë njeriu patjetër në jetë. Patjetër, po. Sfidon, po. Vjen keq, unë s'e kam provuar ndonjëherë maratonën, si ish sportist, më pyesin shpesh, po ti a do vraposh maraton? A do marrësh pjesë gjë? A do marrësh pjesë në maraton, po për ne që merremi me pjesën e organizimit, e kemi filluar maratonën shumë më parë, do të kemi bërë disa maratona derisa të vijë dita e diel. Fatkeqësisht nuk marr dot pjesë sepse edhe pjesa e organizimit kërkon në angazhim shumë të madh. Në këto momente jemi kjo faza e shpërndarjes numrave, që të shpërndash mbi 4500 numra është sfidë në vete. Edhe për të parë gjithë mbarvajtjen e garës, kërkon pak përgjegjësi edhe siç diskutuam pak më parë përpara se të fillonte emisioni, thej që kam net të tëra që flej. Unë kam bërë ato kilometrat e mia. Kështu që pikërisht për këtë doja të pyes. Shpresoj që një ditë ta bëj ta përfshijem kë kategoria 42 kilometra. Keni punuar shumë fuqishëm për mbarvajtjen e kësaj maratone që do zhvillohet të dielën. Na trego pak çfarë sish ka nga edicionet e kaluara, ndonjë veçori? Veçanta maratonës është duke qenë një aktivitet kaq i madh, përfshihen shumë struktura si pushtetit vendor, si qendror, policia shtetit janë për t'u falendëruar, policia bashkiake, gjithë institucionet tona dëvarësisë që punojnë për një maraton që është 5 orë, po që kërkon në javë të tëra, muaj, për të organizuar dhe për të zhvilluar. Kemi 3 vjetë që jemi certifikuar për kategorinë full maraton, 42 km. Në maraton kemi 4 kategori, është full maraton, 22 km. Është gjysë half maraton, gjysë 21 km, është edhe kategoria 10 km. Përveç këtyre, kemi edhe një kategori për personat me aftësi të kufizuar, tetra dhe paraplegjik, e cila quhet WITU. Për gjitha kategoritë normal ka çmime, po që jo gjithmonë çmimi është objektivi kryesor, sepse një përqindje shumë e vogël e garuzve mund të arrijnë në podium nga gjitha ajo pjesëmarrje. Sa do të jenë çmimet? Çmimet për kategorinë 42 km janë 5000 euro, vendi i parë. 3.000 euro vëndit 2 dhe 2.000 euro vëndit 3. Për kategorinë 21 km janë më pak, 2.000, 1.500, 1.000. Kategorinë 10 km fillojnë ullën pak shmimet. Me gjithë atë, duhet përmëndim edhe një fakt tjetër, që është këthyrë në tradit tashmë, që një dit për para maratonës organizohet ai vrapimi Fun Run, me shkollat 9-vjeçare dhe të mesme të Tiranës. Është nesër, mos gaboj, është nesër, janë mbi 3.000 nxënës dhe të rinj nga Tirana që vrapojnë në këtë kategori. Është, po themi, sa ajo, dhe distanca? Është ajo foto dhe kartolina më e bukur që i paraprin maratonës madhe ditën e diel. Distanca është nga sheshi Nën Tereza deri ke sheshi Skënderbej. Thjesht është simbolik. Instalacioni rres në fund të bulevardit e Ministria Brëndshme. Është një ndalje simbolike. Është thjesht më tepër për të përcjell një mesazh edhe këtë rinj. Duke qenë se janë dhe një moshë më të re që nuk mund të vrapojnë maraton, është një para përgatitje për të marrë pjesë në tarnën në maratonën. Altin, garon dhe për çmimet? Jo, për çmimet. Na thuaj të drejtën tani. Më shumë, jo, për çmimet, jo, sepse nuk jam profesionist, sepse kilometrat janë tepër të gjatë. Mirë, ke patur rezultate të mira në maratonën e Tiranës. Po, vjet dola i treti në përmeshkuj mes përkombësi për shqiptarët. Për shqiptarët. Ndërkohë që par vjet kam dalë i katërti në total. Në total i katërti përmeshkuj para 2 vitesh. Rezultatet janë të kënaqshme, po më shumë është sfidë me veten time dhe
Është një nga garat që është... A synon të fitosh, mendon që do e fitosh ndo një dit? Apo nuk t'lejnë këto nga Kenia që vinë? Jo. Deri, unë kam, si që thamë dhe më parë, unë kam njësë sportin shumë vonë, kështu që ajo vjen, qofë se dhe isha përgatit dhe më dhe në moshën më të re, edhe mba se mund t'kishën një sukses ose kështu, po tani... Do t'garosh edhe në Valencia? Po, me 30 tërë. Do t'shkosh në Spanjë për t'marë pjesë maratonën? Po, edhe aty kam qefë që t'përmisoj dhe kohën që mund t'realizoj djerën në tu, po qikojmë tani, qofë se gjithka jetë në mirë. Nga sa maratona ke marrë pjesë? Ke qenë Milano në Mosgaboj? Po, dyre në Milano dhe dyre në Tiranë që i kam bërë këto. Janë 4 maratona gjithse. Po, të dyre në dyre në pjesë. Kjo është e pjesëta, pasaj në Valencia të gjashtën. Po. Kendo një itinerar tjetër që do të arrish në të ardhën? Akoma jo. Viti tjetër pasaj, sepse periuda maratonave ndahet në dy pjesë gjatë vitit. Një është dyre në pranverë, tjetër pasaj është në vjeshtë. Dhe maksimumi që mund t'japi një, që marrë rezultat mirë, është mirë të bësh nga një për se cilën s'tin. Ka atletë që bënë edhe më shumë, por më mirë të përshëndrohesh tek një dhe... E kupte. Gjergj, në thuaj pak rritin që ka patur smarja në maratonën e Tiranës, ka shumë kërkesa nga vitin vit? Ato duhet të themë, një pjesë e mirë nuk janë të mësuar me këtë pjesë e regjistrime me fjalë, sepse normalisht pjesë e regjistrimeve mbyllet 2 javë deri në 10 ditë përpara. Por duke qenë se nuk janë të mësuar gjithmonë këto kërkesat në momentin e fundit, krijojnë pak vështirësi dhe pa mundësi për t'i regjistruar të gjithë, sepse numri mund t'ishte shumë më i madh. Kërkohet një kohë e caktuar për të përgatitur numrat, të cilët janë me chip që shohin dhe ndjekin itinerarin. Po themi përveç kohës edhe itinerarin që vrapon çdo garuz, ato nuk prodhohen në Shqipëri, porositen dhe është edhe ajo pjesa. Pra nuk është se ka mundësi për të regjistruar në moment në fundit? Po, gjithmonë kemi një hapësirë të vogël, sepse porosisim disa numra shtesë, po duke qenë se këtë vit ka pas shumë kërkesa, nuk arrim do të akomodojmë gjitha këto kërkesa. Sa është numri maksimal që mund të regjistrohen? Numri është pa limit. Në momentin që ti regjistrohesh brenda afatit përcaktuar, numri është pa limit. Po, nga informacioni që kam unë në maratonën e Athinës, vjetë ka qenë pjesëmarja 22.000 në kategorinë në full maraton dhe këtë vit e kanë quar në 25.000 me një tavan, mas 25.000 edhe biletat atje dalin sold out, ato mund të kenë mundësin që të regjistrojnë dhe më të e për garus, po përgatitit për to dhe porosite e materialeve për maraton fillojnë shumë për para se ne, 6 muaj, një vit për para, ato fillojnë prodhimin e materialeve. Kështu që dhe ato nuk e kalojnë do të numri pavarësisht kërkesave që kanë. Në basë altinim mund në thotë që janë disa maratona në përbot që ti mund marrë shpjesë vetëm në përmjet shortit, sepse aq shumë kërkesa ka maratona. Shfarë bëndë veçantë ka shumë maratona në Athines që grumbullon 25.000 garuës dhe ne jemi ka 4.500? Apo fakti që jemi më të ri akoma? Përveç se kanë mbi 20 vjetë që organizojnë maratonën, edhe gjithmonë numrat vinë në rritje, ashtu si që ka ndodhur edhe në maratonën e Tiranës, që është edicioni 7 edhe është rekord. Si ka qenë rritja, ke në bast fakte dhe në bast numrat? Për vjetë, për shembull, ishim ke 3.000 të regjistruar. Këtë vit jemi mbi 4.500, që mund të ishim shumë më shumë, në qovë se njerëzit do ishin të edukuar që të regjistroheshin brënda afatit përcaktuar, por... Nga që kam nga informacione dhe një rritë e mija, maratona Athinës e ka filluar me 1.500 garus në full maraton dhe ka ardhur në rritje progresive dheri ditë të sot me që flasim. Itinerari do t'jeti njëjtë? Itinerari është i certifikuar prej 3 vjetësh. Nuk ndryshon? Full maraton, do shikojmë edhe përshkohet distanca 21 km përshkohet 2 herë. Do shikojmë mundësin që në qofë se këtë distancë mund të bëjmë, po themi, 20 km në një itinerar, një qarkore, pa përsëritje. Me gjitha të kërkon edhe një mirë kuptim shumë të madhë qytetar, sepse Tirana, po thuaj se është blokuar ditën e diel, kështu që gjejmë rastin që të njoftojmë dhe për ato qytetar që nuk janë djeni, që për 5 ore gjysëm, sa që është edhe afati kohor që duhet të përfundojnë maratona. Pra fillon në orën 7 mëngjes në po 8? Maratona fillon zyrtarisht në orën 9. Në orën 8 fillon grumbullimi
do blokohen shumë segmente, segmentet kryesore të që nga ora të Tiranës. 6 e mëngjesit? Jo, blokohen në orën 8. Në orën 8. Dhe në orën 9 zyrtarisht fillon maratona. Kështu që është thirrje edhe për qytetarët që nëse s'kan gjen mundsinë që ato ditë paktën makinat nuk do mundën të lëvizin në zonat kryesore. Nëse nuk do lëvizin ose të do ket segmentet të cilat në... do janë bllokuara. Gjatë asaj ore të paktën dalin edhe ndosur ato tabelat që devijimi përkohshëm i rrugës të dalin të brorasin dhe të mbështesin nga rrugës, do ishte gjë shumë e mirë. Do të them edhe dy po themi detaje tjera për maratonën. Më përgjatë itinerarit do vendosen edhe 7 stage, të cilat do kenë program artistik, valle, muzik, nga grupe të ndryshme. Mëse mos na e marrin vallën maratonistët pastaj. Kjo duhet që na. Për çfarë edhe traditat tona kulturore. Po ndalojnë aty dhe po kërcejnë pastaj. Është mundësi shumë e mirë për të promovuar edhe traditat tona kulturore. E kuptoj. Altin, kush ka qenë momenti më delikat gjatë maratonës? Po maratona është një garë specifike, jo se jam ja pasionuar unë, po gjithë ata që e kanë provuar mund ta konstatojnë ose mund ta thonë vetë, është nuk është vetëm sfidë fizike, domethënë sfilitje, lodhje, sepse kilometrat e tepër dihet që ashtu, por është edhe nga ana mendore. Domethënë nëse nuk je përgatitur nga ana mendore që të domethënë pas kilometrit 30, pas kilometrit 31 kur ti merr vërtet ndjen lodhje në këmbë, truri vazhdon merr kontrollin e gjithë trupit dhe thotë që vazhdo tani dhe ato kilometrat e fundit lodha nuk e dal dot më. Po e kam menduar, po prap domethënë kam thënë kilometra, po kam thënë kilometrat e fundit që nuk regjistrohem më, pastaj sapo kam mbaruar finishin them do të bëni tjetër. Edhe unë kam dëgjuar shpesh që është një moment maraton. Muri quhen. Muri që thonë hit the wall që ti godet murin, ke kilometrit 35 kam përshtypjen. Po 30-35 varet sikur. Nuk e di kjo si është kjo eksperjenca ju që e ke ti që e ke përjetuar kaq kaq herë. Po, çfarë ndodh, po themi ke një garus. Po, atleti domethënë nuk vazhdon dot më. Thjesht domethënë ritmin që ka mbajtur për rreth 30 km, 35 km nuk e mban dot më. Edhe fillon të humb ritmin. Këmbët, në gjuhën shqipe. Po, jo, ti nuk ndjen asnjë pjesë trupit, kam dëgjuar nga je domethënë je garus po, të tjerë ose. Edhe demoralizohesh sepse njerëzit futen me një objektiv të veçantë në garë dhe moment që ti shikon që humb ritmin, humb shpejtësinë, demoralizohesh e pastaj i bie që të bësh 8 km, po nuk janë pak se. Jo, jo, absolutisht jo. Ati ti kërkon ta ulësh 9-3 orë. Por 9-3 orë kisha shumë dëshirë ta bëja këtu në Tiranë. Rekordi i maratonës. Po, na kitu. Shojmë pak në Chicago, të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Altin 2 orë e 35 sekonda, ëh. E pa imagjinueshme. Po, pa imagjinueshme. Domethënë mesatarja për kilometër. Po, është 23 vjet. Shumë madhe. Mesatarja për çdo kilometër ka qenë 2 minuta e 40 e sa sekonda, 50 sekonda. Domethënë me imagjinohet të ruash gjithë garën 2 orë, vraposh me këtë ritëm është ka qenë konstant. Edhe është mosha e re, mosha e re është ajo sepse maratona dallon për rezistencën, domethënë secili atë. E ke marr numrin për të dielën? Do ta marr nesër mëngjes. Çfarë numër ke apo ende nuk është? Nuk e di, akoma nuk e di, po. S'kam po pa rëndësi kanë. Mund të bëjmë edhe thirrje me këtë rast të gjithë garuzve që të vinë sa më shpejt marrin numrat që mos krijohet ai fluksi e njerëzve në momentet e fundit, sepse është e vështirë menaxhimi, sepse vin sa më herët. Vin me fjalë sot që sot në paradite ka filluar shpërndarja e numrave, mund të tërheqin numrat pranë sheshit Skënderbej, aty ku janë dhe çadrat e tërheqjes numrave që do shërbejnë edhe si çadra për depozitimin e çantave përgjatë maratonës. Ditën e gjatë. Mirë, unë ju falenderoj shumë, gjej shumë suksese. Duke nisur që nga nesër me maratonën e gjimnazeve dhe të dielën me maratonën e Tiranës në të gjitha kategoritë. Suksese të dyve, Altin, ty suksese në garë dhe shpresojmë të nderosh. Faleminderit. Faleminderit gjithë. Kemi mbritur kështu në fund të emisionit edhe për këtë të premte. Unë ju lë takim të hënën në orën 18:30 në RTS një High Definition, duke i lënë në shoqërinë e kësaj fundjave me Formula 1 në ekranin e Radio Televizionit Shqiptar. Mos harroni, shkoni merrni pjesë edhe në maraton me një kauzë mjaft interesante, Run for Autism. Shihemi të hënën në ekranin e RTS një High Definition. Unë ju lë në një klip të Moto Grand Prix.